Mirë se u rikthyet në program, jemi me Brendonin, vazhdojmë të jemi bashk, për të gatuar recetën e dytë tashmë, që ka një specifik vërtet shumë të veçantë që unë u habita kur e pash, megjithatë do t'ja thot Brendonin rrugës. Apo jo. Okej. Çdo bën. Është pjesa më e ndryshe është veza, që thashë kroketa e vezës. Kroketa e vezës do të kalojë në ngrirje. Mund të thoshë. E kemi grafikën, po po. Ska gjë. Mund ta shpjegosh ti ndërkohë që është grafika në ekran, nuk ka problem. Parmigiano është, nuk është e detyrueshme. Parmigiano më shumë shkon te pureja, po e rrevemi, as rrevemi, jo të gjithë e pranojnë parmigianon brenda. Okej. Gjithsesi, mund ta vendosni ose mund të mos ta vendosni. Fileto viçi duhet 200 gram, ginger, mund të jetë edhe fileto deri, gici. Praktikisht varet nga shijet tuaja, si do të dëshironi ju. Ginger duhet prap 5 gram, duhet kuqe e një veze, apo jo? Apo ginger is duhet? Jo, ginger is duhet. Ginger duhet. Ka përfundu pa dashje. Pa dashje aty. Okej, pa ajo shihimi se unë i çoj. Kështu që më lejohet. Në fund fundi më lejohet, pse mos ta bësh programin. Po, patjetër. Ti i parë. Është dua. Patate duhen dy kokra, duhet erba çepolina, por duhet të theksoj këtë gjën këtu, është shumë e vështirë për gjetur erba çepolina. Edhe me çunat e gocat e ferma jone zëvendësuam me lejen sigurisht e shefit, me majdanoz. Megjithatë mund ta përdorni nëse e gjeni, prandaj është në recetë. Tani, kjo që shikoni në ekran pa gingerin, është receta standarde. Pastaj ndryshimet e vogla brenda mund t'i bëni sipas dëshirës dhe shijeve tuaja. Për shembull edhe parmigianin 50 gram, mund t'ia hidhni, mund mos t'ia hidhni, ka njerëz që e duan, ka njerëz që nuk e duan, ka shumë mënyra për ta realizuar. Duhen pomodorini dhe galet 50 gram. Ka që duhet për të realizuar këtë recetë, e cila është shumë e veçantë dhe shumë interesante. Shumë e thjeshtë. Jo më kod e kam bërë patatën zimë përpara me lëkurë. Po. Tash i po e qëroj, thënë do gjithmonë kur bësh pore do vush pak. Gishtat e tua e din. Gishtat e din. Sepse ndryshimi që ti mund të bësh paktën live e dallon që patatja është më e verdhë, nuk është e bardhë. Ndryshe nga patatet e tjera që vim zim për pore dhe del komplet e bardhë. Çfarë do të thonë kjo? Do të thotë që lëkura e ru shijen e patates dhe nuk e lejon ujin të futet shumë brenda në patate. E kuptoj. Edhe qërojmë mbrapa dhe del puria akoma më e mirë dhe nuk ka nevojë fare, po themi thjesht me pak ujë, krip, piper dhe iku. Dhe iku. Okay. Dhe i vim dhe një vezë që të jemi brenda. Edhe do ta lej ty shtypjen. Okej. Okay. Sprish pun besoj. Jo, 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 të lutem. Nuk ka asgjë. Marrim patatet. Dhe do e grish. Do e presësh. Do e presim, po themi, që mos të lodhin aty shumë. Jo, mos e ska gjë të shoh kemi kështu. E ke piru, ska gjë. Se un, jo, mirë, okay, po un zbuloj gjëra që mund të më mungojnë në kuzhinë gjatë gatimit, për shembull, kjo shtypsja. Jo, është për hudra ajo. E pash. Jo, nuk bën, as kjo. Nuk bën. Domethënë nuk shpëtoj dot. Jo. Okay. Është shumë e thjeshtë, mos e vrit mendin. Dhe një herë patatën, shumë e thjeshtë që rosh, masi është zier. Po. Ikën lëkura vet. Mund të jetësh pak ujë që tash. Që tani, uj, uj, normal? Uj, uj. Uj, uj. Uj, uj. Jo, jo, mos. Në ujën e zjedh vetë, nuk e di. Mendoj të... Reagimi i Brendonit, më fali ishte, uj, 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 pra, uj. Ju hajtë bete, se mos kërin e këshumë në kërkesë. Uj me... Me gaz. Jo, ose uj me vitamina, ku di unë? Jo, mërë bërë. Qiko, ne mund të hedhim... Po, aq mjafto. Ne mund të hedhim dhe qumësht, nuk është se gjithë e tim, po themi, pureja ka shumë versione, keme qumësht, keme parmigiano, si që është tjetër, keme erba qipolina. Erba qipolina mund të zëvëndësojmë dhe me qep të njoma ose hudrat njoma. Me bishtat? Me bishtat, po, me bishtat, po që jo të gjithë e preferojmë se ka shiet fort, që më mire lëme majdanoz dhe jemi në regull. Oke. Nuk besë se do vush shumë atë. Mesatarisht, mesatarisht. Qërëm patatet, bëni kujdes mos digjeni sepse është akoma e nxehtë. Në momenti që ftofet patatja, fillon dhe kryon ato copëzat. Po, di. Po, po. Në rastin tënë mund të bësh dhe diçka tjetër, se frullatorin e ke afër. Faleminderit. Si s'përpunon mua truri fare, hajde të gjagji. Ka rranë frullator më do. Si ndajmë unë këti. Zdo gjion frullator. Pa tjetër. Ja, po t'japin dhe këtë pjesë. Nuk është se na duhet shumë pure, ne do bëjmë thjesht një ide se si do shkoj pjata. Okej. Edhe pjesë në gjithë patates. Po kjo është... Kjo është arma ime, kjo është kalashi im këtu në studio. E di, e di. Ja, ja. Dhe, që ke nevoj? Jo, s'ka gjë, thjesht për e heqim këtë talerën. Oke, të fillojmë te dhe të shkoj në i tip të studio, si nëse ndodhë dhe një gjë, jo e dëshiruar mos jem në plan. Që nuk besoj se do të ndodhë në një gjë. S'ka si gjë. Oke. Marim vezën, një nga vezët. Dhe, e thë dhe. Dhe hedhë shtaj. Oke. Ta shi.
Dhe pak gjalp. Ti vazhdojo, ti frullo. Të frullojo? Bëj kujdes. S'kam gjithë se ka... Edhe po bëra pisë kam bluz tjetër. Për intervistën, pasaj mbrapa. Po ti thë zdo vesh me këmisha, bur. Jo, këmisha me gjaket. A, këmisha me gjaket, okej. Pak gjalp. Heqim vizëm. Tu kemi vajnë që do skuqim kroketën. Krip. Himalajesh. Të lutëm të kësoj se shumë rësishtë. Krip Himalajesh, nga mali me gropa. Jo, jo, Himalajesh është përvërtit ti. Himalaj, oke, Himalaj. Së është rozë. Pa edhe mali me gropa ka krip, shu që mos t'ja ulim dhe e Shqipëris. Të u nuk e di. Oke, marim mishin. Të shi, filetën e vichit praktikisht, unë e kam qef që tjetë akom tjetë mej madhë, tjetë rethorë, po themi tip medaljoni, por... Por kyna qëlloj, që dhe morën dhe... Pra gjithësi pjesë filetoj është, dhe që shumë i mirë, shumë i butë, shumë i shishëm. Marinimi bazë është vaj ulliri. Shkërkojmë pak. Kjo është një pjesë nga seria si të mbyllësh gojnë prezentues. I e prullatorin. Dhe, ja, e shikon i di. Do thushti si ka mundësi që kjo robi ka esë për para, po ja, që ndodhë. I e frunatorin prezentusi, prezentusi zë një cepa ty, edhe. Shumë mirë më pëlqen, unë jam shumë i lumtur për të gjënë, më beso. Shiko, nuk e bëjmë e qëllim. Dhe jo, e bukura është që si ti mbyllësh gojën këti prezentuesi, që si mbyllët goja. Jo, ma, është krajësit një gjështë të bërë. A, ishte pjellë. Okej, marinimin shumë thjesht, mos e bigrakoni, thjesht kri piper, mos përdojnë ato produktet. Mos përdojnë ato produktet që i shesin e për markete, me shu kubik vegjë që s'du t'i them emrin, janë thjesht koncentrate, kri piper dhe jem regu. A, ma, që shi jesh? Ja. Bërë një, sa po bërë një gaf. Qa bërë? Më morë në sysh. Ha, i hodhë shumë krip? Jo, thjesht u hapë pana gabuar e kripës. Gjese si? Qëtu është kure e qonë prezentuesi në cep të tavolinës të frulloj? Jam praktik, s'ka gjoj, i bëjt bashkë njëra tjetër, shu që kripa shpëndarë. Oke, mishër, kemi gati, thjesht e lëmë më vete që ta thithi mirë kripën dhe piperin dhe vajnë. O prejnë tonë, i di një sy? O zotë sa i mirë. Ja, shikoja. Prit? Në ma, kam të sërë dështë. Ma i për qikë? Du sekunda. Ku e gati? E kaktu. Qika qikë që ditë shumë? Oke. Si prezentuesi? Si zotë i shpisë? Jabi një dorë të fort. Këtë e të shkrujtë sotë ti. Po e kam bërë mirë, mo? Jo, thjeshtë të jabi një këshu për siguri, sepse fun fare... Dhe nëjtë sopë. Dhe nëjtë sopë edhe nuk është mirë. Filo, pas të jabë Brandon i zime bëj pure. Jo, në fakt Albani ishte këtej. Oke, s'ka gjë, kjo është ideja, pure në mund të bëjmë dhe këshu. Po. E lëmë këtu. Je për kalashin. Oke, pure në kemi gati. Helon vete, është për pjesë për fundetare. Mos është bërë qikë më shumë kremoze? Jo, shumë mirë. Apo mirë? Së është thonë që përja dalje burë, lax. Ajo, lax, që kemi... Oke, mirë. Ti për shumë, kërë bëm përrem për familje, si mos për fëmit, nuk besë se është aqe forë, sepse e ka problem që të kalem. Edhe përret në restorante më të mire, nuk dalim, nuk e nëzirë njëri përre, përre. E bëjmë pak më krem, që të vim më me delikatez dhe të shoqërojmë më mirë në pjatë. Oke, ja. Mishin e bëm. Kemi ngjitur pjesa e vezës, ky është sekreti. Tani, këtu pak vëmendje se ka një procedurë shumë interesante dhe të veçantë. Marim galetën. Këta reagojmë të këtu situatët duket bukur. Bëjmë një tip foleje ku do të flej e kuqja e vezës gjatë natës, në ngrirje. Si gjatë natës? Po sepse kjo dhe të ri gjatë natës në ngrirje, pas taj mund të përdorim. Unë kam bërë gati një tjetër, si që të thash, që dhe përdorim në rastin tonë. Heqim nga çdo lloj pjese të bardhë dhe vendosim me kujdes, mos na çajet. Okej, shumë e thjeshtë. Të bardhë mund ta bëjmë omlet, mos e hidhni asnjëherë poshtë. Dhe pastrojmë lugën. Kemi lugë të tjera. Okej, kemi lugë të tjera, kemi lugë të tjera. S'doja të bëj shumë pjesë, do të thoj pastaj hajt kush do i laj. Jo, s'ka gjë. Janë zonjat e mrekullueshme të cilat na ndihmojnë në këtë pjesë. Çfarë thotë? Po, pse kurse do? S'ka gjë. Marrim nga pjesa tjetër, edhim sipër. Pjesa tjetër, edhim sipër. Shumë e thjesht, dhe lim në ngrirje, gjithë natën. Kështu të mbuluar. Të mbuluar, e qëjmë veç. Dhe, finalizimi është ky. Dhe, del kështu.
Kjo kuqe vezës do gatuhet, po themi, maksimumi 15 sekonda në vaj. Do sigurojmë që vaj të jetë goxhë nxehtë. E kemi të nxehtë në vaj? Po, është nxehtë, është nxehtë. Ja kam ulur bile sonë temperaturën. Okej. Dhe do gatuhet këtu, ëh? Po, do gatuhet në përfundim. Kjo që ka zbut pak nga ambienti, po do bëjmë kujdes të pjesës kuqes. Momenti që do të gatuhet do të jetë diku tek çerek ore nga ngrirja. Po le të më shumë se çerek ore fillo dhe lësho shumë veten. Okej. Okej, fillojmë me skuqjen e mishit. Në rregull. Do skuqim mishin tani. Mishi ju e dini shumë mirë që skuqet aq sa keni nevojë, se mund dikush mund ta doj mishin al dente, si quhet, medium. Alcangua, medium, medium rare. Po vërdorim sa shumë ato. Ti shumë faleminderit për pomodorinit, sa shumë ke marr. Bëf mirë, jo, janë të mira. Dallohen që janë ndryshe nga ato. Atëherë, mishi shumë i thjeshtë, duhet t'i gani të jetë me nxehtësi maksimale. Nxehtësi maksimale, hedhim vajin, hedhim mishin, ulim në nxehtësi mesatare. Jo të vazhdojmë maksimum. Më shumë e komplikuar. Shumë e thjeshtë më bëu. Ul temperaturë, ngrit temperaturë. Do të gatosh mish apo do ta bësh si buk pesh pastaj? Ta ose ta lëshosh si frisbi. Mirë. Do ta ndjekim edhe një herë grafikën ndërkohë që ngrohet tigani. Shohim edhe një herë grafikën e kësaj recete, e cila pa diskutim është shumë e mirë. Duhet filetoviçi të 200 gram, duhet e kuqe vezës, duhet patate, duhen erba cipollina ose majdanos, ose bishta qepësh të njoma, ose bishta hudhra të njoma, parmigjan 50 gram, opcionale, pomodorini 3 copë dhe galet 50 gram. Okej, okay, desa nxefet, më kalu pak majdanosin. Urtëro, do t'jap pak talirin? Jo, s'pesh pun talirin, mund të prindet edhe thika, në të kjo të pjatës, dhe shtika. Marim pak. Po pse do talirin tim? Qa kemi talirin tim? Talirin e përdorëm, kemi hedhë shumë gjëra sipër, që nuk du që të edhe të fusim shumë shia. Ok, majdanozi si që kemi. Tek. Purea. Purea. Që t'jemi të sakt. Sepse aty du të shkot erëva qipollina, me që s'kemi erëva qipollina, e zëvëndsojmë. Ok. E kalim këte. Po. Thika në lem vete, marrë një pjatë tjetër. Atër, tigani është në regu, pak vaj. Hape mirë, ti bëjmë të dyja, për bëjmë vetëm një. Ku do i gajo të dyja? Të dyja, okej. Okay. Ose jo, pritë se ka morën, jo, jo, një. Mund të luajmë pak me mishin. Që se do luash me mishin? Po themi, e prejmë. Tu. Kjo është më shumë për ne të rritë që jemi në kuzhinë, që nuk në rritë dora dhe do eksperimentojmë se s'bo. Po që po i bënë? Thjesht për japë... Për i petancat, si kur ja presim korën bukës. Po pse? E lëshojmë. Prejmë dhe tu. Thjesht japim një sy pak më ndryshe, se okej, okay, mund bëhet kjo shumë e thjesht si që është, po japim pak një sy tjetër. Pjesën që ngelet mund bëjmë shumë gjëra. Mishë të grirë. Jo, a kemi mace apo qenë këte i lëtante, jo. Apo të sejo? Se... Më se... Se... I lejdo vici? Po pse jo? Gjuna. Më duket se ka mace. Po, edhe unë kam qenë, po fileto vici. Të dhem pak më butë. Okej, okay, shumë mirë. Dhe, bëjmë kujdes, ulim 10 cm, si që thamë të shi, e kishim të 9, 9 është maksimumi, po themi zjarri fort, pa. E kemi ullë të 3, 4, 4, sepse dhe mishi është i hollë, nuk është mishi trash. Po themi, në qëse filet do vici të është diku tek 2 gisht e gjys gjërsi, do 2 minuta e gjys për kra. Koha që ti të nëzirë është medium. Unë kam thjesht 2 minuta ko, ti bot. Ke 2 minuta ko? Po. Shtype vlajtë që bënë gjithë, plasën tigan. Edhe tani aktualisht 2 minuta ko kam. 2 minuta koke? Wow! Ok! Gjë e mirë që mishin e kemi koll. Ok, një telpi hudër më duhet për i teje. Po. Jemi në garë me kohën. Po marim të kuqen e vezës të shi, me kujdes. Me lukë, shëqërohet deri në fund. I shala nuk digje. Ok, super. Telpi ju? Telpi në hudërës. Po. Shtypim, tigan. Pomodorinit, tigan. E interesante kjo. Mhm. Si shtan 15 sekonda paka shumë. Filloni numroni. Okej, okay, presim që mos... Ku do e servirësh? Okej, okay, bravo, dhe këtej, ua, sa ja. Mirë ka dalë. Dhe
të hypa si për mi. Okej, okay. Eqim, e lejmë lugën këtu. Nuk eqim nga luga. Ja, ku kërë zduka. Ja, e nëzirim këtu. Ja të kështë. Nuk eqim nga luga, dhe bëjmë demonstrimin përfundimtar se si do dalim. E rrotullojmë këtu. Ja të kemi. Dhe si diamant. Shumë për kërështë. Okej. Okay. Farë si pjatë do. Si përfundohet mishi. Pjatën këtë që kam këtu. Okej. Okay. Mishi përfundohet gjithmonë me pak gjalp dhe hudhër. Rozmarin, trumz janë opcionale, po japin shumë shije. Trumz? Ke, ua, nuk ma priste mene që të kisha trumz të mrejna. Trumz? Hidhe. Kaq? Sa të dush ti? Kaq. Se hudha ashtu për cepa, po? Shumë mirë, është, jo. Këllo lëshoa dhe aroma, është fantastike. Shumë mirë. Dërkoj që gatuhet dhe pomodorini të brënda, bashkë me hudrën. Hudrën nuk dështë të në jënë punë. Dhe ta heqim pasaj? Po, pa tjetë. Okay. Tu japim prekin finalit mishit, ndërko, marim, puren, përzim. Okay. Dhe vendosim. Mund të luim pak me dekorin tani. Çfarë quajnë loj me dekorin? Ja, do të tregoj tash. Vendosim puren mes. E vendosim që e vendosim. Marim një diçka el fix, kjo është më fix se kaq. E që ti përshë thaj? Do shohësh përfundimin. Okej. Okay. Marim pjesën e mishit. A afroje? Jo, s'prish pun. Ja, tëm. Pomodorinit. Nuk të djegin kështrejnë të jo? Nuk, e... nuk, jo? Ka kaluaj o ko. Okej. Okay. Në kështë thëmë për para ndoshta. Jo, është. Mendoja që... Okej. Okay. Okej. Okay. Pomodorinit. Të marim një lukë tjetër. Dhe po kemi lukën këtu. Nuk kemi dhe lukë aty. Marim që nga lëngu. Ja shka shumë shije. Fikim komplet sobat që mos vazhdojmë skuqen. Pato vezin kroketë tani? Të kroketën të rëgën të shi. Bashme përfundimin, mund të pastrosh pak tjesht lukën një uj. Kemi lukë tjetër. Kemi lukë tjetër, okej. Okay. Prit, më falë. Falë më, falë më. Falë më një. Pasa lukë pas ka këtu. Pak Qa më perë sipër. Këthejmë te. Tani është rada kroketës. Kroketën e vendosim këtu. Dhe? Dhe? Pak vajulliri, qovë se gjithmonë është ekstra vergjina. Po, po, po. I lësho shumë aromë, me ndzirim te, mos për që punë. Dhe ke ndirin që ti të qash vezën. Pse du të qash veza? Si ta qajnë që? Si dush. Do ta prish. Po prishë, më për atë punë është bërë. Po, ti kishin bërë nëjë foto të pak. Shëf? A, sa bukur. E, ja të regëm te dhe shëf. Ja të kështë. Kroketa vezës dhe brënda veza është gatuar. Pa se shumë mund kemë ragun që nuk është gatuar. Super, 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 pse më të mapërish pamjen. Këto të dyja, pra, këto të dyja, kanë qenë recetat e Chef Brenton i ditën e sotme, të lumshin duart. Unë bëj shumë shaka dhe knaqem shumë kur jeti në kuzhinë, realisht. dhe faleminderit shumë sa herë që vjen ti. Gjithçka shkon mirë. Faleminderit shumë për ime. Mirë, me Brenton Spahiun kemi përfunduar këtu dhe dy recetat e ditës sotme. Besoj ju kanë pëlqyer, jam i sigurt, por mos harroni që mund t'i gjeni të gjitha në kanalin ton zyrtar në YouTube, që praktikisht futeni tek ABC-ja e mëngjesit dhe gjeni të gjitha recetat, të gjitha pjesët e programit të shfaqura aty për gjithë ata që mbase për një moment e kanë humbur. Kështu që keni mundësi pafund për të na ndjekur. Brenton, faleminderit shumë. Gjithmonë i mirëpritur e diverti, s'kam ç'të.